Habit, Eri Aga, të gjitha vajzat janë të lidhura përveç Sares aty brenda në program. A I tha se të gjitha vajzat në program përveç Sares kanë lidhje jashtë emisionit. Madje, Eri u shpreh me bindje se Lediana ka një të dashur jashtë shtetit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dërsa kjo e fundit e ka mohuar. Gjithashtu ai tregoi se Ana Kauri është e lidhur me një djalë prej 3 vitesh, madje e konsideroi si vajzën më fallco të emisionit.